Të nderuar besimtarë të dashur miq, paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi gjithë ju. Jemi sot në rrugtimin e emisionit Koha për Iftar në qytetin e bukur të Elbasanit dhe jemi në xhamin Mbret me mëftiun e këtij qyteti Zotin Agim Duka. Xhamia Mbret është një ndër xhamit më të vjetra të vendit tonë, një xhami mbi 550 vjeçare dhe sot do të flasim bashkë me mëftiun për mëshirën e Zotit gjatë muajit Ramazanit. I nderuar mëfti, muaji i Ramazanit njihet si muaji kur mëshira hyjnore kaplon gjithë rrezullin toksor, kaplon gjithë njerëzimin. Por çfarë duhet të bëjnë njerëzit që të përfitojnë nga kjo mëshirë? Bismillahirrahmanirrahim. Në radhë parë ju uroj mirëseardhjen. Mirësevgjet. Në qytet Elbasanit dhe ju uroj një muaj të begat dhe të pranuar tek Allahu Azza wa Jall. Jemi në këtë muaj, në muajin e begat, muaj i mirësisë dhe i begatisë. Dhe pa dyshim, muslimani gjen mundësin dhe është gjithmonë në kërkim të mëshirës së Allahut Azza wa Jall. Dhe pa dyshim, si që vjen në hadithin profeti alayhi salatu wassalam, ku thot, kur hyn dita e parë, kur fillon dita e parë e Ramazanit, Allahu Azza wa Jall shikon me shikimin e mirësisë. Edhe kjo është mirësi për besimtarë musliman, që Allahu Azza wa Jall i shikon robërit e tij me mëshirën e tij pafundme, po apo siç vjen në hadithin e profetit alayhi salatu wassalam, ku thot ku muajin e bekuar Ramazanit e kanë dhënë në tre faza, muaj i mëshirës që janë 10 ditë para të Ramazanit, muaj i rahmetit që është 10 ditë që i dytë i Ramazanit dhe muaj i faljes, largimi nga zjarri i xhenemit, si pra është se ditë i fundit i Ramazanit. Dhe muslimani gjithmonë i shikon këto mirësi dhe këto begati të Allahut Azza wa Jall dhe të bëjnë maksimumin e tij që të jetë sa më afër Allahut Azza wa Jall, sidomos në këtë muaj të bekuar, në muajin e bekuar të Ramazanit. Mëshira Allahut Azza wa Jall, sidomos në këtë muaj, është në çdo vend dhe muslimani, gjithmonë besimtari, duhet të bëjë përpjekje që të fitojë këtë mirësi dhe këtë begati të Allahut Azza wa Jall. Dhe që të fitosh këtë begati dhe këtë mirësi të Allahut Azza wa Jall, të cilat është sidomos në këtë muaj, muslimani duhet të ketë të marrë parasysh dhe të angazhohet sa më shumë me punët e tij dhe me punët e cilat pa e çojnë më afër në më afër tek Allahu Azza wa Jall dhe e bën atë më të mirë dhe më të dashur. Punët që mund bëjë muslimani në këtë muaj të begat janë pafund dhe janë nga më të ndryshmet. Por se ajo që do të këshilloja në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, muslimani do të jetë më i afërt me shpinë e Zotit, me xhamiet, ku nga ritmet që ka në këtë muaj të bekuar të Ramazanit është namazi i teravivet. Asnjëherë muslimani pra mos i neglizhoj, duke thënë që unë s'kam qenë në xhami apo nuk e shef diçka që ka bërë një gabim gjatë jetës tij dhe tërhiqet, e shef vetë si tërhiqet. Jo, përkundërzi, në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, portat e mëshirës, portat e rahmetit janë të hapur dhe muslimani gjithmonë duhet i kërkohet dhe të afrohet në shtëpitë e Allahut Azza wa Jall. Pikërisht mëfti për këtë, në fakt do të pyesja. Kam pas edhe besimtarë që mendojnë që unë kam shumë gjunahe, se çdo njeri është gjunahëqar, natyrisht ka mëkatet e tija, dhe Zoti nuk më fal mëkatet e mia, sepse unë kam rënduar veten shumë me mëkate. A ka mëkate që Zoti nuk i fal dhe çfarë duhet bëj ai që ta ndjej edhe mëshirën edhe faljen e Zotit? Një citat në ajet Kur'anit thot Allahu Azza wa Jall, inna rahmeti wasiat kulli shay. Me të vërtet rahmeti, mëshira Allahu Azza wa Jall është e gjerë pa fund. Edhe muslimani asnjëherë nuk duhet të pezmatohet apo të tërhiqet. Çfarë do lloj gabimi që ka bërë njeriu në këtë botë,
dyrët e pendimit janë të hapura. Kjo është nga mirësitë dhe begatitë që ka ummeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që Allahu azza wa jalla ka lanë dyrët e pendimit të hapura. Në çdo moment muslimani apo njeriu i cili ka gabuar në këtë jetë, thot profeti alaihi sallallahu alaihi wasallam, të gjithë njerëzit janë gabimtarë. Dhe gabimtari më i mirë është ai i cili kërkon falje dhe pendim tek Allahu azza wa jalla. Pra, dyrët e pendimit janë të hapura dhe muslimani gjithmonë gjen rrugën dhe drejtohet Allahut azza wa jalla. Çfarëdo gabimi që bën në këtë botë, nëse i drejtohet Allahut azza wa jalla me sinqeritet të plot, që t'ia falë gabimin, duke kërkuar ndjes për falë për gabimin që ka bërë dhe kërkon falën tek Allahu azza wa jalla, padyshim që Allahu azza wa jalla pra duhet do ta falë këtë njeri. Normalisht që gabimet dhe gjunahet ndahen në grupe, në kategori, ka gjunahet të mëdhaja dhe gjunahet e vogla. Gjunahet të mëdhaja, normalisht, falen, kanë një pendim të veçantë, duke drejtuar të Allahu azza wa jalla me sinqeritet dhe me përkushtim dhe me bindje, që nuk do t'i kthehesh këtyre gjunahema, duke kërku falen pra tek Allahu azza wa jalla. Ndërsa gjunahet e vogla, muslimani lahen, si thot profeti alayhi salatu wasalam, gjunahet e vogla thot i fshin thot xhumaja nga xhumaja, e premtja nga e premtja, ose bajrami nga bajrami, namazi nga namazi. Se gjithë njeriu gabon, dashje pa dashje gabon në ditë. Ndërsa gjunahet e mëdha normalisht duhet të drejtohet muslimani vet me sinqeritet në xhami apo në shtëpinë e tij apo kudo që ndodhet, i drejtohet Allahu azza wa jalla dhe kërkon falje dhe pendim për këtë gjunah të madh, pra plan për gjunat më dhe, duke kërkuar falje tek Allahu azza wa jalla, pa dyshim që Allahu azza wa jalla është falës dhe mëshirues i madh. Pas tobës, pra pas kërkesës falje dhe pas pendesës që bën besimtari për një gjunah, për një mëkat që mund të ketë bërë, cilat janë disa prej veprave më të pëlqyera tek Allahu në mënyrë që pas kësaj të përfitojë edhe mëshirën hyjnore? Mbasi muslimani kërkon falje dhe pendim tek Allahu azza wa jalla, padyshim një nga veprat më të mira që mund të kryej muslimani është falja e namazit. Tjetë i rregull me faljen e namazit, e cila pra është një obligim dhe një detyrë e shenjtë për besimtarët musliman. E dyta, duhet të japim sa më shumë sadaka. Sadaka janë ajo e cila pra e qetëson dhe shpirtin e besimtarit. Gjithmonë muslimani kur bën një faj apo një gabim apo një gjuna, gjithmonë i drejtohet, përveç se i drejtohet pendesës dhe fasë lutjes tek Allahu azza wa jalla, nga ana tjetër jep dhe një sadaka e cila pra sadakaja thotë është shlirje të gjunave. Punë tjera, sidomos në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, dhe kjo është shansi më i mirë për gjithë besimtarët, se gjithë jemi gjunaqtar tek Allahu azza wa jalla. Kjo është lidhja që ka muslimani me Allahun azza wa jalla, sidomos muaj i bekuar Ramazanit, është lidhja më e afërt që ka muslimani me Allahun azza wa jalla. Mundohu në këtë muaj të jesh sa më afër me Allahun azza wa jalla, se e tham me namazin, me agjërimin, mundohu që ta agjërosh. Shumë mirë thotë, flasë që nuk e kam agjëruar asnjëherë. Mundohu që në këtë muaj të bekuar të Ramazanit të jesh sa më afër Allahut azza wa jalla. Mundohu që ta agjërosh, mësoje vetën tënde me agjërim. Mundova atë që thamë edhe më lart me sadaka, me lëmosh tek njerëzit që kanë nevojë. Mundohu që të respektosh prindërit e tuaj, dhe kjo është një rëndësishme shumë. Mundohu të jesh sa më afër familjes tënde, prindërit e tuaj. Bile profeti alayhi salatu wasalam, sa shohim shumë njerëz që sot në këtë ditë i neglizhojnë. Shkon djalë apo vajzën në xhami, është shumë e përkushtuar për xhamin dhe për Allahun, por nga ana tjetër neglizhon prindërit e tyre dhe nuk i jep respektin aty ku duhet. Jo, përkundërzi, respekti i prindërit është më i rëndësishëm në këtë moment, sepse prindërit është gjë e shenjtë tek Allahu azza wa jalla. Dhe thot profeti alayhi salatu wasalam, e quajnë pra një nga gjunahet më të mëdha, ai i cili pra nuk e respekton prindërit e tij, pra është nga gjunahet më të mëdha, siç është ti bash ortak Allahut azza wa jalla. Në adhurim, në gjunat të mëdhaja. Edhe mos respektimi i prindërve, apo dhunimi i prindërve, është nga gjunat të mëdhaja. Edhe sot në këtë botë, shohëm që prindit janë shumë të lanë mazdore,
Jo, për kundërzi, feja islame, profeta a.s. na këshillon që mësë shumëti duhet të përkujdesim për prindrit. Pra ka qëtur, adhurimin dhe Allah Azzevedhjel dhe prindrit ka qëtur pra të barabartë. A shumë rëndësishme. Këta qëtë sekët një kusisht shërojnë e disa plakë sociale, duke filluar qysh nga sadakaja, lëmosha, në një farë mënyre eliminonat mos barazin sociale dhe ekonomike që është në shoqëri, dhe nga ana tjetër një plagë më dhe sociale është edhe kjo që thatë ju, braktisja e prindërve dhe një kusisht edhe e mërdhënjeve familjare, zbehja e raporte familjare dhe largimi i njerëzve. I dërur më fti, shpesh besimtarja kalon jetën e ti mes frikës dhe shpresës. Frika nga ndëshkimi i Zotit, por një kosisht edhe shpresa nga mshira e Zotit. Si duhet të revizoj jetën besimtare? Këtë duhet kjetë më shumë parasysh, frikën apo shpresën? Në islam, që të mëson profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, frika dhe shpresa janë të barabartë u dy krahët, si sigur dy krahët një zogu. Thotë profetit sallallahu alaihi wasallam, asiherë mos i japim, të ranojmë, të japim vëmendje shumë frikës nga Allahu Azza wa Jall dhe të harrojmë shpresën. Apo e kundërta, të japim shpresës vëmendje dhe të harrojmë frikën. Jo, të dy janë të barabarta. Muslimani gjithmonë ecën ndërmjet frikës nga Allahu Azza wa Jall, ndaj dënimit të Allahut Azza wa Jall, ndaj frikës së xhehenemit, por si njëkohësisht dhe shpresës që Allahu Azza wa Jall do ta timojë robën e tij. Nëse muslimani sa do gjunahet këtë ba, sa do gabimet këtë ba në këtë botë, prapë që person të ka Allahu Azza wa Jall, që Allahu është më shëruës dhe Allahu do të fali të njëri. Porse, gjithmonë pra duhet tjenë të barabarta. Shpresa dhe frika në islam njënë të barabarta, pra esin sikur një krat e një zogu. Dashurin dhe ndaj Allahu Azza wa Jall, pra që të fitohem knajsin dhe dashurin Allahu Azza wa Jall, duhet të kemi të dyja të barabarta. Si frikën, ashtu edhe shpresën. Jo dikush i e pranësi frikës, se Allah Azza wa Jall i përkushtumë në namaz, i përkushtumë në çdo ibadet, i përkushtumë në çdo gjë dhe harron shpresën. Tek Allah Azza wa Jall, mëshirën tek Allah Azza wa Jall. Jo, të dyja duhet të jenë të barabartë. Apo si dikush, për shembull, që ka bërë gabime në këtë botë dhe nuk shpreson tek Allah Azza wa Jall që do ta falë atë. Përkundërzi, Allah Azza wa Jall pra është pra mëshirues i madh. Dhe do t'i fali robët e ti. Pra, muslimani hecën gjithmonë jetën e ti ndërmjet frikës dhe shpresës të Allahu Azza wa Jall. Ta ketë frikë Allahu Azza wa Jall për dënimin që jep nëse gabon dhe shpresës që Allahu Azza wa Jall pra do t'a fali këtë njëri. Do t'a mëshirë. Mufti i nderuar, natyrisht mëshira Allahut në këtë muaj është e pamas, por në këtë muaj gjendet edhe një natë që Allahu ka veçuar nga gjithë natët e tjera që është nata e Kadrit. Dhe që në shumë hadithe, ajete dhe transmitimet ndryshme flitet për mëshiren e Zotit ndaj robit në këtë natë. Cilët janë disa nga veçuritë e kësaj nate? Nata e Kadrit, ashtu siç ka zbrit dhe një sure veçantë, që njihet si surët e El-Kadr, ku thotë Allahu Azza wa Jall, inna anzalnahu fi lejlet El-Kadr, dhe vërtet në zbrit në Koran, në thotë në natën e Kadrit, nata e Kadrit për besimtarët muslimanë është një nga natët më të mëdha, në natët Allahu Azza wa Jall e ka zgjedhur posaçërisht për besimtarët muslimanë. Kjo natë që vlerësohet si natë më mes 1000 muaj, siç thotë në Kur'an famëlart, dhe profeti alayhi salatu wasalam sidomos në këtë natë zgjonte familjen e tij dhe gjatë gjithë natës kërkonte falje tek Allahu Azza wa Jall, bënde lutje tek Allahu Azza wa Jall për veten e tij, për familjen e tij, për umetin. Në këtë natë zbresin engjëjt me në krye engjëllin Jebrail, krye engjëllin zbresin në tokë dhe kërkojnë falje dhe pendim për besimtarët, siç vjen në transmetim të hadithit profetit alayhi salatu wasalam, që në këtë natë nuk gjen vend, thonte, nuk gjen vend përveç se engjëjt, të cilën pra e kanë kapluar gjithë këtë planet. Prandaj thot profeti alayhis salam,
kërkoni sa më shumë falje dhe mirësi tek Allahu Azza wa Jall në këtë natë të madhe, natën e Kadrit. Është natë ku Allahu Azza wa Jall, siç vjen në hadith profetit selam, cakton dhe rrezikon për çdo njeri se sa do ta ketë rrezikun e tij dhe sa do ta ketë jetën e tij në këtë botë. Prandaj thot profeti selam, kërkoni tek Allahu Azza wa Jall që t'ju japi mirësi dhe begati, që t'ju shtojë jetën dhe mirësitë e kësaj bote. Pra është natë ku besimtari duhet me përkushtim dhe me bindje ta kërkojë të natë dhe të marrë mirësitë e mëdha që i zbret Allahu Azza wa Jall sidomos në këtë natë të begat. Patyshim profeti alayhi salatu wasalam i ka dhënë një rëndësi netëve gjithmonë, jo vetë natës katërt, por edhe netëve të tjera, e sidomos në muajin e bekuar të Ramazanit, ku thot profeti alayhi salatu wasalam një hadith atje, thotë që Allahu Azza wa Jall në 23 natës Allahu Azza wa Jall zbret thot në qiellin dynjas dhe thot, a ka dikush thot që të më lutet mua dhe unë të përgjigjem lutjes tij? A ka kush dikush thot që është i smur thot dhe unë ta shëroj atë? A ka kush dikush për ju thot që një borxh që unë t'ia shkruaj borxhin e tij? Pra janë ca sekuenca shumë të rëndësishme për besimtarë musliman, sidomos gjatë netëve të muajit të bekuar të Ramazanit, por sidomos në muajin në natën e katërt, e cila pra është nata ku Allahu Azza wa Jall i pranon lutjet e tij pra pa ndërmjetësues. Pa perde, siç e themi ne. Pra lutjet e besimtarit shkojnë pa direkt tek Allahu Azza wa Jall, pa ndërmjetësues. Dhe kjo nuk ka vetëm natën e katërt, që është por se në çdo natë në 23-ën e natës pra Allahu Azza wa Jall pra zbret në qiellin dynjas dhe kërkon ka besimtarë pra që ti japë mirësi dhe ti japë begati. Edhe unë pikrisht për këtë do të thojë, sepse muaj Ramazanit natyrisht janë disa ditë të bekuara, por është një muaj i shkurtë dhe mbaron shpejt, kurse viti është shumë më gjatë. Çfarë duhet bëj besimtari në mënyrë që të mos largohet nga mëshira e Zotit 365 ditët e vitit? Të kuptoj. Për të ardhë keq, shumë njerëz e konceptojnë adhurimin apo japin rëndësi adhurimit vetëm në muajin e Ramazanit. Përkundërzi, muslimani, jetën e ti, gjithmonë duhet të ketë Ramazan, duhet të ketë pra në adhërim ndaj Allahut Azza wa Jall. Ti të kujdeshëm ndaj namazet e ti, 5 kohët e namazet me falë, mos e lini namazet asëherë, namazin është lidhe e ma e madhe që ka njeriu me Allahun Azza wa Jall. Nuk të kushton gjatë tjetër, përveç se 5 minuta në mëngjes, 5 në drekë, 100 ditë, 5 minuta, në akşam, 5 minuta, në si, dhe më thonë, i vi avërsisht 20 apo 25 minuta që muslimani duhet e kushton Allahut Azza wa Jall. Pra njëri mos i neglizhoj këto mirësi të Allahut Azza wa Jall. Bajnë ma e lidhe me Allahun Azza wa Jall. Ma e lidhe me Allahun me dhurë kryusën e gjithësisë. Si e vetë me mënyrë për të përfituar edhe mëshirën. Kjo është mëshira. Këtu e gjenë njëri mëshira dhe gjenë kjesin. Allah bi dhikri Allah e të të minë në kulub, thotë Allahut Azza wa Jall. Nuk e dinë, thotë se vetëm me përkujtim me Allahut qetësohen shpirtrat e besimtarëve. Kjo është qetësia më e madhe që ka njeriu dhe kjo është begati për muslimanët. Gjithmonë pa tjetër në kërkim, sidomos për çështjen e namazit. Kjo është shtylla kryesore me cilën para lidh njeriu me Allahun Azza wa Jall. Pastaj ka punë tjera që e marrin njeriu afër me Allahun Azza wa Jall. Ka punë nga më të ndryshme që afron njeriu pra tek Allahu Azza wa Jall. Respektimi, si që thamë edhe me lartë, respektimi i prinderve, respektimi i komëshiut, është detyrë. Profeti alayhi salatu wasalam ka quajtur komëshiut thotë si trashëgimtarin e tij, garancia që ka dhënë për ta respektuar dhe për ta pas konfidenca të mira me komëshiun. Kam punë nga më të ndryshme që njeriu pra mund të gjejë, bamirësia pafund sot në këtë ditë, ka njerëz që kanë nevojë për diçka. Mundohu që ta mundohu që të japësh një sadaka në këtë gjatë jetës tade. Mundohet që të japë një mosh, që të gëzosh një familje hallëgji apo një familje jetime apo diçka që ka nevojë në këtë botë. Thuaj një fjalë të mirë. Fjala e mirë është shumë e rëndësishme sot. Gjuha është nuk ka kocka, por kocka thyen. Mbaj gjuhën tënde. Fol me urësi dhe me butësi. Fol me urësi dhe me butësi, mos e lëndo tjetrin. Fol diçka të mirë. Ftoj njerëzit. Largohe të jetë nga e keqe, largohe nga droga, largohe nga duhani, largohe nga veset e kia, orientohe tek
xhamia, orientohet tek tek namazi, orientohet tek diçka e mirë që i bën dobi shoqërisë dhe i bën dobi njerëzisë në këtë botë. I nderuar mufti, faleminderit shumë për fjalët dhe këshillat për gjithë besimtarët musliman dhe nesër mbetet gjë tjetër, vetëm se t'ju falenderoj gjithëve që na ndoqët. Të nderuar besimtar, të dashur miq, mos harroni të na ndiqni edhe në rrjetet sociale, në Facebook, Instagram dhe YouTube. Unë ju le takim nesër mbrëmje. Paqja dhe shpëtimi i Zotit qofshin mbi gjithë ju.